Pra, var sesh dalloj edhe nga ku dënohesh. E para, mua më ka ndodhur që të dënohem këtu në Bujanovc, do me thonë në gjikatën për kundërvajtje në Vraj Dega në Bujanovc, ka ndodhur që të dënohem në Vraj, dhe ta se punëmi është dënimi që më vjen nga gjikata e Vrajës Dega në Vladiçki Han, që shumë largë, diku 45 km. Pra, thjesht kjo është një le të them një nisë përpjekje për ndjeje për pas një përndjekje politike me qëllim friksimin dhe cenzurimit të atyre që shprehin hapur. Qartë. Në interin e atyre kombëtar, por që Serbia mbetet i vetmi shtet nga ish Jugosllavia e cila me ligj ja kanë ndaluar një komuniteti si që janë shqiptarët përdorimin e flamurit kombëtar. Zoti Mustafi, a janë dënimet vetëm për ata cilët e ngrisin flamurin kombëtar pra për 28 nëntor, apo edhe për ditë tjera, për ngjarje tjera festive, qoftë për dasma ose për gëzime familjare? Për aq sa kom informacion për dasma dhe përdorim privat, tashmë nuk ndodh që dënohet dikush, mund të ketë edhe raste, po unë nuk njoh, nuk di raste të tilla, por për përdorim zyrtar në festa zyrtare, sepse 28 nëntori për këshillin kombëtar është festë zyrtare e komunitetit shqiptar të cilët jetojnë në Preshev, Bjanos dhe Medveç, është komplet të i kalon të fardo norme dhe është madje një teatr absurdi, një shtet i cili mundohet me ligjë të ndaloj një komunitet që të vetë identifikohet. Pra, kjo vetëm sa të regon që është intolerant, si shtetë në raport me identitetin e tjetrit, me asaj të ndryshmes, me ata të cilët dojnë të identifikohen të çfarë në të vërdet janë. Dhe këto dënime, a e ndalojnë valvitin e flamurit kombëtar, shqiptar, në Lugin të Preshevës, apo jo? Unë nuk e besoj, kanë qenë kalumën vide 90-a e madje edhe më drakonike dënimet e tilla, nuk i ka ndaluar shqiptarët e Luginës ta përdorin, ashtu si që këmë thonë edhe në gjikat, po të jemë përsëri në të njëjtën situatë, apo në një funksion tjetër, me vedije të lotë, po të njëjtën gjë, pavarësisht pasojave do të bëjë. E që ndërkohë, do të këtë përfund fare, do të reagoni, do të ngrisni zënin, do të ju shkruani ambasadave të huja ose ambasadës së Shqipërisë në Serbi, ambasadës së Kosovës dhe zyra të tjera të përqeshme evropiane ndërkombëtare? Sigurisht që po, sigurisht që do të alarmojmë për këtë, po ajo që është më e rëndësishme. Nuk është çështja që e dënon një institucion apo e dënon një ish funksionar apo funksionar të një institucioni saktum. Është qasja e Serbisë ndaj shqiptarëve. Kjo tregon që ka një qasje aqmiqësore e madje intolerante në raport edhe me identifikimin e një komuniteti. Dhe normal kjo është në kundërshtim me konventat evropiane, është në kundërshtim me konventat ndërkombëtare. Unë edhe në gjatë procesit të gjykimit i kum prezentu se jon gabim duke interpretu mënyrën, i kum thonë që kjo është komplet politike madje, është e orientuar për të friksuar dhe të cenuar të drejtat të cilat duhet të ngjitet komuniteti shqiptar, megjithatë apo do të njoftojmë të shohim se sysh. Zoti Mustafi, falenderojmë shumë për këtë inkuadrim dhe shpresoj që do t'ju ftojmë